Our COVID workshop. Për ekspertin e planifikimit urban James Rojas, ajo që ka rëndësi është mënyra se si ndihen njerëzit për mjedisin e tyre. So this workshop we're going to attempt to capture. Në këtë seminar ne do të përpiqemi të shtjellojmë të gjitha ndjesitë, emocionet dhe mësimet që kemi nxjerrë nga kjo pandemi, thot ai. Qytetet, lagjet dhe familjet janë përshtatur me pandeminë e COVID-19-s. Me fillimin e hapjes së shoqërisë, shumë njerëz po pyesin nëse gjërat duhet të kthehen në nivelin e mëparshëm apo duhet të bëhen disa ndryshime. Rojas, i cili është pjesë e komunitetit homoseksual dhe ati latin, ka udhëhequr seminare gjatë karrierës së tij që synojnë t'u japin një zë atyre që shpesh përfaqësohen më pak në diskutimet mbi planifikimin e qyteteve, si gratë, komuniteti i homoseksualeve, emigrantët dhe njerëzit me ngjyrë. Ai përdor objekte dhe plane të lagjeve për të nxitur biseda rreth ndjesive në mjedise të ndryshme. Okay, are you guys ready to talk about your pre-COVID life? A jeni gati të flisni për jetën tuaj para COVID-19-s? Pyet ai. I feel like I was on some sort of track. Ndjeva sikur isha në një far piste pa e ditur destinacionin dhe kjo nuk ishte rëndësi për mua, thot Carol Monk, pjesëmarrëse në seminar. Kështu është jeta, thot zoti Rojas. James Rojas u kërkon njerëzve të ndërtojnë një qytet të bazuar në kujtime pozitive. Ai kujtim që keni patur si fëmijë është hera e parë që jeni ndier të lidhur me një vend dhe këtë dëshironi të arrijni në pjesën tjetër të jetës tuaj. James Rojas dhe partneri i tij John Camp kanë përjetuar ndryshimin nga pandemia në mënyrën se si ata punojnë dhe jetojnë. Një nga ndryshimet që ata përqafuan është organizimi i seminareve të tyre në internet, diçka që nuk do ta kishin menduar kurrë në të kaluarën. Njerëzit janë në hapësirën e tyre të vogël, të sigurt dhe ata ndajnë këto histori që janë vërtet private, thot ai. Njerëzit po dalin nga kjo përvojë me një kuptim shumë më të madh të asaj që vërtet ka rëndësi për ta, asaj që u duhet, thot John Camp. Njerëzit i thonë ekspertit Rojas se duan të shpenzojnë më shumë kohë me familjen, shëtitjen e natyrë, të punojnë nga shtëpia, diçka që ai mendon se mund të vazhdoj. Ky ka qenë një eksperiment vërtet i madh me mënyra të reja të punës, thot ai. Rritja e kohës së shpenzuar në natyrë gjatë pandemisë e ka ndihmuar zotin Rojas dhe i ka lehtësuar jetën në apartamentin 32 metra katror, në të cilin ai banon me partnerin e tij John Camp. Ky është apartamenti ynë, kemi një pamje të bukur të pemëve dhe kodrave të Oaklandit, ka një hapësirë prej 32 metra shkatror, është hapësirë mjaftueshme sepse ne kemi shumë lidhje me hapësira të jashtme, thot ai. Pjesëmarrësit e seminarit gjithashtu vlerësojnë natyrën, megjithatë, ata theksojnë edhe rolin e rritjes të teknologjisë. Ne jemi jashtë së bashku, por jemi të lidhur në një rrjet, thot Carol Mank. Po, natyra dhe teknologjia, shton zoti Rojas. Eksperti i planifikimit urban James Rojas shpreson që njerëzit mund të gjejnë ekuilibrin e duhur për veten e tyre, duke marrë disa mësime pozitive nga periudha sfiduese.